Mos e hani kur domaten me këtë ushqim. A e dinit se konsumimi i saj së bashku me domaten mund të rrisë rrezikun e demencës dhe kancerit? Është e mundur të përmirësohen ose të reduktohen përfitimet shëndetësore të domates duke e kombinuar atë me ushqime të tjera. Për të marrë përfitimet më të mëdha shëndetësore nga domatet, është thelbësore të konsumoni ato në mënyrën e duhur. Nëse i kombinoni me ushqime të pashëndetshme, shëndeti juaj mund të preket negativisht. Për të ndihmuar në parandalimin e kancerit dhe demencës, sot do të zbulojmë cilat janë 3 ushqimet që kombinohen më mirë me domatet dhe cilat duhen shmangur. Por së pari, ju lutem vendosni një pëlqej videos dhe abonohuni në këtë kanal, është shumë e rëndësishme për ne. Faleminderit shumë. Kur ham, nuk marrim vetëm një përbërës, shihet dhe lëndët ushqyese të përbërësve të çdo pjate përforcohen me njëra tjetrën. Megjithatë, fakti që shihet përshtaten mirë me njëra tjetrën nuk garanton që edhe lëndët ushqyese do të bëjnë të njëjtën gjë. Konsumimi i ushqimeve që nuk funksionojnë mirë së bashku mund të jetë i dëmshëm për shëndetin dhe potencialisht të shkaktojë probleme serioze si demenca dhe kanceri. Çdo përbërës natyrisht përmban lëndë ushqyese të rëndësishme për shëndetin. Zakoni më i dobishëm për shëndetin është t'i njohësh mirë ato dhe t'i përfshish në dietën tënde. Domatja është protagonistja e sotme, është një ushqim vërtet i mrekullueshëm që revista Time e ka përfshirë ndër 10 super ushqimet më të mira. Domatet janë të pasura me lëndë ushqyese si vitamina C, kaliumi dhe fibrat ushqimore. Ka edhe një fjalë të urtë zbavitëse që thotë, kur piqen domatet, mjekët zbehen, duke sugjeruar se duke ngrënë domate qëndron mjaftueshëm i shëndetshëm për të shmangur vizitat mjekësore. Megjithatë, a e dinit se disa ushqime mund të jenë të dëmshme për shëndetin nëse konsumohen së bashku? Madje edhe domatet, të cilat njihen për vetitë e tyre të shëndetshme. Le ta zbulojmë së bashku, do të shqyrtojmë 3 ushqimet që kombinohen më keq me domatet dhe që mund të dëmtojnë përfitimet e tyre, dhe ato që përshtaten në përsosmëri me domatet. Së pari, sheqeri është kombinimi më i keq për domatet. Ju duket e habitshme? Nuk është e pazakontë të spërkasni bollshëm domatet me sheqer në ditët e nxehta të verës. Ato mund të vendosen edhe në shëllir me sheqer ose të shijohen ëmbël duke shtuar akull. Megjithatë, më lejoni t'ju informoj se sheqeri dhe domatet nuk shkojnë shumë mirë së bashku. Kjo ndodh sepse sheqeri degradon vlerën ushqyese të domateve. Përfitimet shëndetësore që vijnë nga konsumimi i tyre zhduken nëse spërkaten me sheqer. Organizmi përdor vitaminën B për të tretur sheqerin kur e konsumojmë, prandaj shtimi i sheqerit në domate ul përmbajtjen e vitaminës B dhe kufizon sasinë e përfitur nga organizmi. Për më tepër, konsumimi i sheqerit rrit nivelet e glukozës në gjak, një problem shumë më serioz. Dihet që sheqeri është jo i shëndetshëm. Sigurisht që nuk është problem të hedhësh her pas here pak sheqer mbi domate. Problemi paraqitet kur konsumojmë vazhdimisht vakte me përmbajtje të lartë sheqeri dhe karbohidrate të rafinuara, të ndjekura nga ëmbëlsira me përmbajtje të lartë sheqeri. Analiza e FDA-s e të dhënave kombëtare mbi konsumin e sheqerit tregon se aktualisht popullsia botërore konsumon më shumë sheqer gjatë vakteve të përditshme se sa rekomandohet. Rritja e konsumit vjetor të sheqerit vjen nga prirja jonë për të konsumuar ëmbëlsira me sheqer. Ngrënia e shumë vakteve të pasura me sheqer mund të shkaktojë tkurrje të trurit, veçanërisht në rajonin e hipokampusit përgjegjës për kujtesën. Kjo rrit rrezikun e demencës, pasi rajoni i hipokampusit është thelbësor për aktivitetet e trurit si arsyetimi, planifikimi, gjykimi dhe kujtesa, dhe mund të rrisë rrezikun e kancerit përveç diabetit të tipit 2. Është e domosdoshme të filloni menjëherë të kufizoni marrjen e sheqerit për shëndetin tuaj. Si mund t'i ham domatet? Për çudi, kripa është kombinimi i parë dhe më i mirë ushqimor që sugjeroj me domatet. Duket pak e çuditshme, apo jo? Mund të mendoni se kripa dhe sheqeri duhen përdorur me mas, pasi të dyja janë jo të shëndetshme. Natyrisht, ngrënia e tepërt e kripës nuk është ide e mençur, por ka përfitime në ngrënien e domateve me pak kripë. Në veçanti, domatet janë një burim i shkëlqyer i vitaminës C, e nevojshme për sintezën e kolagjenit dhe parandalimin e kancerit. Përveç ruajtjes së shëndetit, ajo mban pamjen e lëkurës tonë të re dhe të shëndetshme. Problemi, megjithatë, është se vitamina C e domateve oksidohet lehtësisht kur bie në kontakt me oksigjenin atmosferik. Kur presim domatet, një shtresë e vogël kripe në sipërfaqen e prerë parandalon oksidimin e vitaminës C. Por jeni ende të shqetësuar për tensionin e gjakut dhe sodiumin, apo jo? Kaliumi i pranishëm me bollët në domate ul tensionin e gjakut dhe redukton rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare. Ekuilibri midis kaliumit dhe sodiumit që krijohet kur spërkatni domaten me krip ka një efekt të dobishëm në metabolizmin qelizor dhe energjik. Për më tepër, cilësitë diuretike të kaliumit ndihmojnë trupin të nxjerrë kripën e hedhur mbi domate. Shijoni pa u shqetësuar. Së dyti, spinaçi është absolutisht për t'u përjashtuar kur bëhet fjalë për kombinimin me domate. Mund të mendoni se konsumimi i ushqimeve të pasura me vitaminë C, si domatet dhe spinaçi i pasur me hekur është i dobishëm, veçanërisht nëse vuani nga diabeti ose anemia, dhe keni të drejtë. Por ky kombinim është veçanërisht i rrezikshëm për njerëzit me veshka të dobëta. Problemi qëndron te oksalatet. Të pasura me oksalate, domatet mund të bëjnë që trupi të mbajë kalciumin, dhe spinaçi është ndoshta burimi më i njohur i oksalateve. Ndoshta e dini tashmë se spinaçi duhet gjithmonë të vendoset në ujë të vluar përpara se të konsumohet.
Oksalatet mund të shkaktojnë gur në trup kur kombinohen me kalciumin në gjak, duke formuar kristale të vogla të mprehta. Kjo mund të shkaktojë kancer dhe gur në veshka, përveç shkaktimit të shqetësimit dhe dobësimit të muskujve. Oksalatet eliminohen në mënyrë efektive me zierje. Likopeni i domateve nuk mund të absorbohet në mënyrë efektive nëse janë të pranishme hekuri dhe spinaçi. Përmbajtja e likopenit është pikërisht arsyeja pse domatet konsiderohen një superushqim. Likopeni është një substancë e mrekullueshme që funksionon si një antioksidant i fuqishëm, duke ulur nivelet e inflamacionit dhe stresit oksidativ në organizëm dhe duke parandaluar kancerin. Studimet kanë treguar efektet e konsiderueshme mbrojtëse të likopenit në parandalimin e tumoreve maligne të mushkërive, prostatës, gjirit dhe zorrës së trashë. Është gjithashtu i shkëlqyer për shëndetin vaskular, pasi mbron nga çrregullimet kardiovaskulare dhe arterioskleroza. Sidoqoftë, ngrënia e domateve dhe spinaqit së bashku mund të ulë me gjysmë shkallën e absorbimit të kësaj substance të jashtëzakonshme kimike, likopenit, sipas një kërkimi të kryer nga një ekip mjekësor amerikan. Prandaj, këshillohet të mos kombinohet spinaqi me domatet. Mishi është kombinimi i dytë më i mirë që sugjeroj me domatet në vend të spinaqit. Në të vërtetë, vezët, mishi i viçit dhe tofu janë të gjitha kombinime të shkëlqyera me domatet. Domatet janë të pasura me minerale, beta-karoten, likopen dhe vitamina, por u mungon një lëndë ushqyese e rëndësishme, proteinat. Përbërja e tyre ushqyese plotësohet në mënyrë optimale nëse kombinohet me proteina të cilësisë së parë. Këshillohet fuqimisht të provoni pikërisht mishin si plotësues. Një pyetje e shpejtë, a mendon dikush se ngrënia e mishit nuk është e mirë? Absolutisht jo. Mishi është një pjesë thelbësore e çdo diete. Me avancimin e moshës, proteinat janë faktori kyç. Proteinat janë një element thelbësor i organizmit tonë që përbën muskujt, hormonet, enzimat dhe qelizat. Një dietë me përmbajtje të ulët proteinash mund të shkaktojë rënje të flokëve ose formim të mishrave të dhëmbëve të tërhequr dhe është e dëmshme për shëndetin e dhëmbëve, si dhe mund të çojë në paftësinë për të gjeneruar një numër të mjaftueshëm antitrupash ose qelizash imunitare për të luftuar sëmundjet. Natyrisht, tofu dhe fasulet janë burime të shkëlqyera të proteinave. Sidoqoftë, aminoacidet thelbësore mungojnë ose janë të pranishme në sasi të reduktuara në proteinat me origjinë bimore. Meqense proteinat me origjinë bimore janë më të vështira për të absorbuar nga organizmi, proteinat shtazore si mishi bëhen më të rëndësishme kur tretja ngadalësohet me moshën. Për më tepër, proteinat ndikojnë në muskujt tanë mendor përveç atyre fizik. Triptofani i mishit, i cili është një element përbërës i serotoninës, i njohur gjithashtu si hormoni i lumturisë, është i shkëlqyer për shëndetin mendor dhe depresionin. Mishi, në veçanti, përmban vitamin B që stimulon aktivitetet e trurit dhe parandalon demencën. Por mbani shënim, ka një problem në ngrënien e mishit. Mishi është acid ndërsa lëndjet e trupit ton janë alkaline. Këtu qëndron roli i yllit ton të sotëm, domatja. Si një shembull i mirë i ushqimit alkalin, domatet kombinohen mirë me mishin sepse lehtësojnë tretjen e proteinave dhe reduktojnë gazrat. Për më tepër, përmbajtja e lartë e fibrave të domateve siguron shëndetin gastrointestinal, duke parandaluar kapsullokun dhe duke nxitur rregullsinë e funksioneve tretëse. Keçapi i domateve është ushqimi i tretë më i keq me bazë domatesh për sa i përket shëndetit. Salca më e njohur, keçapi, shpesh shërbehet me ushqime të përpunuara si patatet e skuqura. Edhe pse këto produkte janë tashmë të dëmshme në vetvete, keçapi i përkeqëson gjërat. Një lugë keçap përmban rreth 4 gram sheqer, një sasi më të lartë se shumë ëmbëlsira të mbuluara me çokoladë. Por nuk është vetëm kjo, nëse shqyrtohet më nga afër përbërja ushqyese e keçapit, zbulojmë se përmban shumë ngjyrues artificial, erza, shurup misri me përmbajtje të lartë fruktoze, ëmbëlsues dhe aditiv ushqimor. Disa mendojnë se keçapi me bazë domatesh është më i shëndetshëm se sal. Ca të tjera, por lëndët ushqyese të domateve në keçap nuk janë më të pranishme për shkak të përpunimit dhe trajtimit. Vaji i ullirit është përbërësi i tretë dhe më i mirë që sugjeroj të përdoret me domate. Ja një këshill për ju, domatet e gatuara janë në të vërtetë më të dobishme për shëndetin se ato të papërpunuara. Kjo sepse gatimi i domateve shkakton thyrjen e moreve qelizore, duke lehtësuar shpërbërjen e antioksidantit likopen. Faktori kyç është këtu, vetëm ngroja e domateve me vaj ulliri mund të përmirësojë ndjeshëm absorbimin e likopenit deri në 9 herë, pasi likopeni është i tretshëm në yndyrë dhe absorbohet më mirë nëse kombinohet me yndyrat. Një vaj ulliri i pasur me omega-3 është partneri ideal. Acidi oleik, një lipid i shëndetshëm që përmbahet në vajin e ullirit, ul kolesterolin LDL dhe mbron zemrën. Ai gjithashtu kontribuon në ruajtjen e enëve të shëndetshme të gjakut dhe shëndetin e zemrës, duke rritur kolesterolin HDL. Për më tepër, polifenolet e vajit të ullirit kombinohen me likopenin e domateve duke formuar një sinergjizëm të fuqishëm që e bën këtë kombinim një mbrojtje të shkëlqyer kundër kancerit. Përmbajtja ushqyese e domateve ndryshon sipas mënyrës së gatimit, gjë që i bën ato unike. Konsumoni domate të papërpunuara për të marrë vitaminën C ose zjini ato për të rritur përfitimet e likopenit. Prandaj, për të maksimizuar përfitimet shëndetësore, përdorni vajin e ullirit sa herë që gatuani ose shtoni domate të freskëta në sallatë. Ka ardhur koha për të përmbledhur shkurtimisht. Në vend që të shtoni sheqer në domate, provoni me shumë pak krip. Preferoni mishin e pasur me proteina ndaj spinaqit që është i pasur me oksalate.
Preferoni vajin e ullirit ndaj keqapit të domateve kur gatuani. Mos e pini kur qumështin me këtë. A e dini që thjesht konsumimi i qumështit mund të çojë në kancer dhe demencë? Edhe qumështi që është i mirë për shëndetin ka ushqime që kombinohen më mirë me të dhe të tjera që mund të dëmtojnë organizmin. Është e vërtetë, edhe qumështi që është i shkëlqyer duhet të konsumohet në mënyrën e duhur për të sjellë përfitime për organizmin. Ja pse kam përgatitur këtë udhëzues për të parandaluar kancerin dhe demencën. Do të ndaj me ju 3 ushqimet më të mira për t'u kombinuar me qumështin dhe 3 kombinimet më të këqija, së bashku me recetat më të mira. Por së pari, ju lutem pëlqeni videon dhe abonohuni në këtë kanal, është shumë e rëndësishme për ne. Faleminderit shumë. Një thënie e vjetër thotë se sëmundjet kalojnë nga goja, do me thënë nga ushqimi. Në të kundërt do të thotë se sëmundja mund të shërohet përmes gojës, pra përmes ushqimit. Prandaj, ajo që ham mund të mbrojë ose të dëmtojë shëndetin tonë. Për të mbrojtur shëndetin tonë me ushqim, është thelbësore të dimë cilat ushqime shkojnë mirë së bashku dhe të sigurohemi që të ham kombinimet e duhura. Protagonisti i sotëm është qumështi, mbreti i kalciumit dhe kampioni i shëndetit të kockave. Të gjithë e dini që qumështi është i mirë për organizmin, apo jo? Është i pasur me kalcium, i shkëlqyer për shëndetin dhe forcën e kockave, por jo vetëm, ndihmon gjithashtu në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare, gastritit, problemeve të tretjes dhe madje ul rrezikun e diabetit, duke e bërë atë një ushqim të domosdoshëm në dietën tuaj. Por prisni. A e dinit që edhe një zgjedhje e shëndetshme si qumështi mund të jetë e dëmshme nëse kombinohet me ushqimet e gabuara? Le të shohim pra cilat janë 3 ushqimet më të këqija për t'u kombinuar me qumështin për parandalimin e kancerit dhe demencës, dhe cilat janë 3 ushqimet më të mira që mund të na ndihmojnë të zgjasim jetën tonë në mënyrë të shëndetshme. Para se gjithash, një gjë që nuk duhet kombinuar kur me qumësht janë patatet e ëmbla. U habitët? Shumë njerëz i përziejnë patatet e ëmbla me qumësht për të bërë kafe me qumësht ose supa me patatet e ëmbla, duke menduar se është një kombinim i shkëlqyer pasi patatet e ëmbla janë të pasura me fibra që qumështi nuk i ka. Po, kanë të drejtë. Megjithatë, me kalimin e moshës dhe dobësimin e sistemit tretës, veçanërisht për ata që vuajnë nga refluksi gastrik, ky kombinim kërkon kujdes. Patatet e ëmbla janë aq të pasura me fibra sa qëndrojnë gjatë në stomak. Nëse nga njëra anë kjo mund të jetë pozitive për t'u ndjerë të ngopur, nga ana tjetër mund të jetë problematike nëse tretja ngadalësohet, duke bërë që ushqimi i patretur të përzihet keq me lëngjet gastrike dhe të shkaktojë të përziera ose ndjesinë e ushqimit që ngjitet në fyll. A ju ka ndodhur të ndjeni një ndjenjë rëndëse dhe shqetësimi pasi keni ngrënë patatet e ëmbla kur keni pirë qumësht? Në këto rrethana, yndyrnat e pranishme në qumësht mund të relaksojnë muskulin që lidh stomakun me fytin, duke shkaktuar djegje në stomak. Prandaj, ata që vuajnë nga refluksi gastrik ose janë të prirur ndaj tij duhet të jenë veçanërisht të kujdesshëm. Për më tepër, kombinimi i patateve të ëmbla vjollës me qumësht është edhe më i keq. Në këtë rast, kalciumi i pranishëm në qumësht lidhet me antocianinet e patateve të ëmbla vjollës, duke penguar thithjen e tyre dhe duke shkaktuar nxjerrjen e tyre nga organizmi. Megjithatë, nëse vërtet dëshironi të kombinoni qumësht dhe patate të ëmbla, është më mirë të zgjidhni qumësht soje, qumësht të skremuar ose qumësht tërshëre. Dëgjoni, a i keni shtuar sheqer qumështit tuaj me patate të ëmbla? Nga sot shmangeni këtë. Përzierja e qumështit me sheqer është një ide e keqe sepse neutralizon përfitimet e qumështit të pasur me kalcium. Ja si qëndron puna, sheqeri e bën gjakun ton më acid. Për të balancuar këtë situatë, kalciumi merret nga kocka. Kështu që, edhe pse qumështi punon fort për të rivendosur kalciumin në kocka, shtimi i sheqerit e zhvlerëson të gjithë punën e bërë. Qumështi përmban një substancë të quajtur laktozë, që është një lloj sheqeri që nuk i rrit nivelet e sheqerit në gjak shumë shpejt, kështu që efekti i përgjithshëm i qumështit në glicemi është mjaft i butë. Por kur i shtohet sheqer, yndyra e qumështit e bën sheqerin më pak të ëmbël, duke na nxitur të shtojmë edhe më shumë. Kjo fillon një rreth vicios. Nëse vazhdoni ta bëni këtë, do të vini re se jeni më pak të ndjeshëm ndaj ëmbëlsirës, më të prirur ndaj rritjeve të papritura të sheqerit në gjak dhe më të prirur për të shtuar në peshë. Me kalimin e kohës, kjo mund të çojë në një rezistencë më të madhe ndaj insulinës dhe në një inflamacion kronik që mund të shkaktojë sëmundje si kanceri dhe demenca. Prandaj është mirë të tregohemi të kujdesshëm kur përzihemi qumësht dhe sheqer. Së dyti, ushqimi më i mirë për t'u kombinuar me qumështin nuk është tjetër veç se patatet në vend të patateve të ëmbla. Provoni të hani patate me qumësht. Qumështi përmban pothuajse të gjitha vitaminat, por i mungon një gjë thelbësore. E keni idenë? Vitamina C. Patatet, nga ana tjetër, janë të pasura me vitaminë C. Të njohura si mollët e tokës, patatet përmbajnë deri në 5 herë më shumë vitaminë C se sa mollët. Për më tepër, për të ndihmuar thithjen e të gjitha substancave të mira që përmbajnë patatet, nevojitet vitamina A, të cilën qumështi e përmban me bollë. Kështu që, kur konsumohen qumësht dhe patate së bashku, optimizohen përfitimet ushqyese dhe thithja e vitaminave, duke krijuar një kombinim të përkryer nga pikpamja ushqyese që forcon sistemin imunitar. Mund t'i konsumoni patatet dhe qumështin veçmas, ose t'i përziheni së bashku për të krijuar një qumësht të shijshëm patatesh. Veçanërisht me kalimin e moshës dhe humbjen e masës muskulore në krah dhe këmbë, ky kombinim është i përkryer për të mbajtur muskuj të fortë. Mos e harroni këtë këshill dhe, nëse jeni kurioz të dini cila është mënyra më e mirë për të shijuar patatet, qëndroni të sintonizuar në këtë video. Ushqimi i dytë që nuk duhet kombinuar kurrë me qumështin janë agrumet.
Duhet të shmangni kombinimin e qumështit me fruta të tharta si limoni, portokalli dhe grapefruti. A jeni pyetur ndonjëherë pse kur shkoni në sektorin e produkteve të qumështit në dyqan mund të gjeni qumësht me shije lule shtrydhe, banane ose çokolate, por nuk ka qumësht me shije portokalli, limoni apo grapefruti? Arsyeja qëndron te kazeina, e cila përbën 80% të proteinave të qumështit. Kazeina luan një rol thelbësor në transportimin e mineraleve aty ku nevojiten në të gjithë trupin, duke ndihmuar në zgjidhjen e problemeve të tretjes dhe në parandalimin e gastritit dhe kancerit të stomakut. Kur kazeina takohet me acidin, grumbullohet dhe koagulohet, kështu prodhohet si një tip djathi. Kur pini qumësht, për shkak të acideve të forta gastrike mund të formojë toptha në stomak të ngjashëm me ato të djathit, duke zgjatur tretjen dhe kohën e thithjes. Imagjinoni çfarë ndodh kur i shtoni agrume përzierjes, topthat bëhen edhe më të mëdha, duke e bërë tretjen dhe thithjen shumë më të gjatë dhe duke shkaktuar me gjas fryrje. Nëse ushqimit i duhet shumë kohë për t'u tretur dhe qëndron në zorë, mund të komprometojë shëndetin e zorëve duke shkaktuar shqetësime të vazhdueshme të stomakut dhe madje probleme serioze si inflamacioni i zorëve dhe kanceri i zorëve. A keni dëgjuar ndonjëherë të thuhet se një zorë e shëndetshme do të thotë tru dhe mendje të shëndetshme dhe mban larg demencën? Në fakt, zora është truri i dytë dhe shëndeti i saj është një masë e shëndetit të trurit tonë. Prandaj, zgjedhja e ushqimeve që treten mirë është një zakon i shkëlqyer për shëndetin. Kombinimi i dytë i përkryer me qumështin në vend të agrumeve është domatja. Domatet janë një supeushqim i shkallës së parë me efekte të shkëlqyera antioksiduese. Ato janë veçanërisht të përshtatshme për njerëzit që vuajnë nga diabeti sepse domatet janë të varfra në sheqer por të pasura me ujë. Domatet janë të pasura me antioksidues të fuqishëm si likopeni dhe beta-karoteni, që ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve të zemrës dhe kanë efekte kundër kancerit. Yndyrat e qumështit ndihmojnë trupin të thithë më mirë këta antioksidues. Për më tepër, vitamina K e pranishme në domate ndihmon në mbajtjen e kalciumit të qumështit brenda trupit, duke siguruar thithjen e plotë të tij. Domatet dhe qumështi janë pra një kombinim i shkëlqyer, veçanërisht nëse konsumohen së bashku, mund të ndihmojnë në rritjen e parandalimit të osteoporozës. Prandaj mbajeni mend. Gjëja e tretë që duhet shmangur të përzihet me qumësht është spinaçi. Të habitur, spinaçi përdoret shpesh në gatesa si pasta, risotto ose pica, por bëni kujdes. Problemi qëndron te një substancë e quajtur oksalat që gjendet në spinaq. Oksalati mund të bashkohet me kalciumin e qumështit për të formuar kristale të vogla të mbrehta që trupi nuk mund t'i eliminojë. Këto kristale mund të grumbullohen duke shkaktuar dhimbje muskulore, probleme të veshkave dhe madje probleme serioze si gurët në veshka ose kanceri i veshkave. Meqense se qumështi përmban shumë kalcium, nuk është një kombinim i mirë me spinaqin. Nëse keni pasur gurë në veshka, është më mirë të mos përzjeni fare qumësht dhe spinaq. Nëse doni të hani spinaq, provoni ta zjeni përpara se ta shtoni në çdo gjë me qumësht. Si spinaçi, edhe panxari përmban shumë oksalat, prandaj nuk duhet përzier me qumësht. Së fundmi, kombinimi i tretë i përkryer me qumështin është misri. Misri është i pasur me fibra ushqyese, të shkëlqyera për shëndetin e zorëve dhe është gjithashtu i pasur me acid folik, i njohur për përfitimet e tij në parandalimin e demencës. Për më tepër, misri është i pasur me vitamin B, që ndihmon në lehtësimin e stresit dhe stabilizimin e humorit. Megjithatë, një aspekt negativ i misrit është përmbajtja e ulët e aminoacideve si triptofani dhe lisina. Nëse kombinohet misri me qumështin të pasur me aminoacide, këto mangësi ushqyese kompensohen në mënyrë të përkryer. Veçanërisht në këto kohë, shumë njerëz zë luftojnë me pagjumsinë, kështu që pirja e qumështit të ngrohtë me misër mund të jetë ideale për një gjumë të mirë. Bakteret laktobacile të pranishme në qumësht jo vetëm që reduktojnë urinë, por qetësojnë edhe zorët duke ulur ankthin në qelizat tona nervore dhe duke përmirësuar ndjeshëm cilësinë e gjumit. Me efektet qetësuese të vitaminës B të misrit, ky kombinim krijon një sinergji fantastike për një pushim të mirë natën. Mbani mend, misër dhe qumësht. Pra, ne shqyrtuam 3 kombinimet më të këqija dhe 3 më të mirat ushqimore me qumësht. Tani ka ardhur koha për t'i përmbledhur. Kombinoni qumështin me patate dhe jo me ato të ëmbla dhe kujtohuni të mos i shtoni kurrë sheqer. Për më tepër, shmangni agrumet me qumësht sepse mund të shkaktojnë tretje të vështirë, në vend të agrumeve zgjidhni domate. Së fundmi, mos i gatuani menjëherë spinaqin me qumësht, por hani misër me qumësht. E ju, pini shumë qumësht. Me çfarë e kombinoni në mëngjes? Pini qumësht lope, dhije, apo qumësht soje dhe orizi? Na tregoni në komentet më poshtë. Nëse ju pëlqeu videoja, ju ftoj të lini një pëlqim dhe të abonoheni në këtë kanal. Qumështi i bën mirë organizmit, gjithçka nëse kombinohet me ushqimet e duhura. Prandaj ju uroj të kujdeseni për shëndetin tuaj duke zgjedhur me mençuri.